merrni çajin, merrni biskotat, sepse sot do flasim për gifts, pra dhuratat perfekte për Krishtlindje dhe për vitin e ri, duke qenë se në Shqipëri pjesa më e madhe festojnë vitin e ri. Dhuratash perfekte si pas opinionit tim për këtë periudh festash. Dhurata që kanë të bëjnë me dyqane fizike, dyqane online, apo dhe artizanale, handmade, etjer. Nuk është video sponsorizuar, të gjitha gjërat janë zgjedhura nga unë dhe si pas shties time dhe ku unë realisht blej ose do blej për Krishtlindje, kështu që nisi me njëherë me dhuratën e parë. Një dhurat që mendoj që është shumë praktike dhe që mund të përdoret çdo ditë dhe që është perfekte për vajzat që duan të kujdesen shpejt për flokët, pa shumë impenjim, por që të jenë bukur, është Revlon One Step Hair Dryer. Ma keni parë në Instagram, jeni interesuar shumë për këtë produkt. Ja ku shirloj, dhe mos ku shef këtë video dhe ka dëshirë të bëj happy motrën, të dashurën, gruan, apo thjesht dhe veten, të dhuroj këtë produkt. Mund ta gjeni online në Amazon, mund ta porosisni online. Gjithashtu këtë periudhë vinë dhe shumë emigrant nga jashta, kështu që mund t'ja kërkoni atyre ta blejnë dhe t'ja u sjellin. Realisht nuk do pendoheni, çmimi nuk është shumë i kushtueshëm për funksionalitetin që ka. Unë e përdor shpesh, kështu që why not. Një produkt tjetër që mund bleni online, që nuk është fizik, por që është performimin tuaj, është një abonim për workshopet shumë cilësore nga artistët, nga profesionistët më të mirë në të gjithë botën. Është masterclass, do e shihni dhe ju vetë. Unë shpeshherë shkoj dhe bëj ndonjë abonim mujor këtu dhe ndjek workshope shumë të mira. Dhe kjo besoj që është një dhuratë me vlerë shumë të madhe, duke qenë se do mundni të ndikoni në formimin e personit që do t'i adhuroni. Kosta abonimit mujor tani më duket është një ofertë, është rreth $20, por realisht ja vlen sepse do keni workshope me tema nga arti, kultura, shkenca, kinematografia, muzika, me artistët, me profesionistët më të mirë në gjithë botën. Për ato apasionuarit me fotografi, ju këshilloj t'ju dhuroni një nga ato aparatit e vjetër me film, ku filmi pastaj mund të lahet dhe të keni dhe fotografit në dorë. Mendoj që është një ide shumë cool, pak retro, por besoj që është shumë cool sepse do keni mundësinë t'i keni të gjitha fotot. E di që ka dhe aparate që të printojnë fotot me një herë, si këto që shihni këtu, por mendoj që më cool të ishte një aparat old style. Një ide që absolutisht nuk del asnjëherë jashtë mode janë librat. Mund të shkoni tek Adrion, që është dhe një nga bookstore-et më të preferuara të mjet këtu në Shqipëri. Të zgjidhni një nga titujt, një ide pak më e veçantë se sa libri klasik. Mund të jetë dhe të dhuroni një libër që ka të bëjë me një temë të caktuar si fotografia apo moda, siç mund të jetë një libër i Chanel apo gjëra të tjera që lidhen me një tematikë të caktuar, duke qenë se këto libra kanë realisht shumë vlerë dhe estetike. Duke qenë se jemi duke folur për librat, një ide shumë interesante dhe që e shija shumë që e bënin për Krishtlindje në Itali, ishte e-booku, po pavarësisht se unë preferoj jam pak me të vjetrën, preferoj librin e printuar me letër, por që ishte një must have dhe mendoj që është shumë praktik kur thoni nëse jeni gjithkohës në mjetet transporti. Një ide shumë interesante, por në një të kohë dhe funksionale, sepse bën diçka të rëndësishme siç është mbrojtja e syve, është të dhuroni një palë syze dielli. Këto që po ju tregoj janë të optikës gjermane, e cila është dhe optika ime e besueshme, ku shkoj blej gjithmonë dhe për vete dhe për hekrin. Jam perfekte mendoj sepse në dimër, sidomos për ato që shkojnë në ski ose kanë qef udhëtimet në bor, nuk mund të mungoj mbrojtja e syve. Megjithatë, përveç se syzeve të diellit, për ato që mbajnë syze, ka edhe shumë skelete të bukura dhe me tendencë që mund të dhurohen sepse fundja, pse mos të ndrohen dhe skeletet dhe në bazë të outfitit. Një dhuratë shumë interesante për ato që kanë dëshirë të gatuajnë ose duan të provojnë gjëra më healthy, larg skuqeve, është friterja me ajër. Në fillim më duket diçka pak abstrakte, por që kam filluar ja kam vënë syrin dhe kam dëshirë ta marr edhe për vete. Mendoj që është interesante duke qenë se heq dhe pjesën që të bën dëm për ato skuqes.
mund ta gjeni në të gjithë pikat që shesin elektroshtëpiak. Gjithashtu ka shumë edhe në Amazon për ato që jetojnë në shtetit dhe duan të prosisin online. Një dhuratë tjetër që më ka tërhequr vëmendjen dhe që mendoj që është perfekte për adhuruesit e make-upeve është një kit nga Cfare. Më sakt, quhet Sparkly Clean Makeup Kit Set dhe është perfekt për ato që adhurojnë make-upin, ka një gift box shumë interesant, shumë të bukur dhe kanë disa nga produktet e preferuara të Cfare-s për të krijuar një make-up clean që është perfekt dhe për everyday, pra do janë produkte që do t'i përdorni çdo ditë. Këtë set besoj se duhet ta porositni online ose t'i bini në qafë njerëzve që keni në shtetit. Një ide shumë interesante është të dhuroni diçka që është bërë me dorë dhe në këtë rast mund të jetë një qëndisje. Ku ka më mirë se qëndisje të sinciliana, këtu po ju tregoj disa nga të preferuarat e mia, por që në fund mund ta bëni edhe diçka custom, që mendoj që jep një vlerë të shtuar dhuratës tuaj për festa. Për dhuratën tuaj të personalizuar dhe të qëndisur handmade, mund të kontaktoni më njëherë faqen e sinciliana. Dërsa për të apasionuarit për skincare, do t'ju këshilloj disa nga produktet që për vendimin tim janë shumë të mira që i kam provuar vetë dhe që vazhdoj t'i mbaj, t'i përdor. Është maska e Kudali Instant Detox, që është një maskë realisht që jep efekt në mënyrë të menjëhershme. Unë e kam vënë dhe para eventeve, siç më keni parë në vlogjet e mëparshme. Gjithashtu një ide tjetër interesante është të dhuroni pakon dhuratë, setin dhuratë të kremrave për duart nga Kudali. Ose një set për skincare, siç për shembull mund të jetë Vina Perfect, që është dhe seti që unë përdor. Të gjitha produktet Kudali unë i marr tek Alta Pharma Pharmacy. Mund të shkoni të vizitoni te pazari i ri ose mund të porositni online tek faqja e tyre e Instagramit. Një dhuratë tjetër shumë interesante për adhuruesit e produkteve handmade ose për adhuruesit e qirimeve ose dhuratave më të veçanta është të dhuroni një set qirinj handmade dhe në këtë rast unë po ju tregoj disa sete nga sekreti flakës që janë të punuara shumë bukur, shumë këndshëm. Tu në këtë rast mund të porositi më njëherë tek faqja e tyre e Instagramit. Duke qenë se është dimër dhe është ftohtë, është dhe periudha ku kemi dëshirë të qëndrojmë më shumë në shtëpi me pijama dhe për këtë mendoj që të dhurosh një set pijamash është nice. Për krishtlindje, unë do t'ju këshilloja setet e pijamave të under protection. Unë kam kohë që i vesh dhe realisht janë shumë të mira, përveç se janë sustainable. Për ato që duan të bëjnë dhurata pak më crazy, më të veçanta, unë këshilloj që të vizitoni Le Futur. Këtu po ju nxjerr disa produkte që më kanë tërhequr vëmendjen dhe që nuk kanë kosto shumë të lartë dhe mendoj që janë cool për diçka pak më alternative se dhuratat klasike. Një dhuratë që më ka tërhequr vëmendjen është dhe një produkt që kam parë në Amazon, që quhet The 5 Minute Journal. Është një ditar që ndihmon në organizimin e ditës, në mendime më pozitive dhe në përballjen e jetës me energjinë e duhur. Më duk shumë interesant them drejtën. Nëse doni të dhuroni një ëmbëlsirë ose nëse jeni të apasionuar pas panetones, do t'ju këshilloja të dhuroni një panetone artizanale. Një nga vendet që unë do t'i këshilloja që të porositni të panetonet që do dhuroni ose do t'i porositni për shtëpi është Sokol Prenda Delikates, është pasticeri që ka pasticerin Delikates, i ka në formate të ndryshme, kështu që mund të zgjidhni. Gjithashtu një vend tjetër interesant për panetone në Tiranë është Santa Wine Margherita, që është një vinotek, pra mund të gjeni dhe vera shumë interesante, të cilat mund t'i dhuroni. Gjithashtu mund të gjeni dhe panetone artizanale, por në këtë rast të importuara nga jashtë, jo të prodhuara këtu, siç ishte në rastin tjetër. Një ide tjetër shumë interesante, sidomos për ato që kanë qef kristalet, janë produktet e realizuara nga Mystic Lunativa. Unë i kam parë rastësisht një ditë dhe realisht më kanë tërhequr shumë, sidomos çokërsat me gurat me kristalet më saktë. Dhe mendoj që mund të jenë një ide tjetër alternative handmade interesante për të bërë. Duke folur për artizanalen, më ka tërhequr vëmendjen dhe punimet e fast creator, sidomos punimet e lampës në dru handmade ose tavolina shahu, siç po tregoj këtu në imazh, që më dukur një produkt shumë interesant, shumë i bukur dhe mund të jetë një dhuratë shumë interesante. Duke mbetur gjithmonë tek artizanali, një vend tjetër interesant për të bërë një dhuratë është Creative Atelier. Në këtë rast mund të zgjini të dhuroni produkte të ndryshme siç mund të jetë një portofol. Unë ja kam dhuruar faktikisht një hekrit dhe i ka pëlqyer shumë, ose një çantë, një backpack, produkte të ndryshme.
janë handmade, janë lëkur, janë të prodhuara në Shqipëri, kështu që pse jo. Tani disa dhurata që mund të gjeni në dyqanet e qendrave dhe tregtare, edhe pse unë preferoj ato handmade, artizanale, ose ato që ishin pak më të veçanta, megjithatë edhe këto I kam zgjedhur pak speciale. First, për ato që pëlqejnë shumë të gatuajnë ose krijojnë receta ose duan të mbajnë receta, tek Xara kam parë një recipe notebook. Ishte një libër ku shumë I bukur, ku mund të shkruhet të gjitha recetat në dorë dhe mendoj që është një dhuratë dhe pastaj për t'u trashëguar, për t'u lënë pas. Gjithashtu një dhuratë tjetër që pash tek Xara Home dhe më duk shumë e këndshme ishin format për të bërë ëmbëlsira për krishtlindje. Ishin realisht shumë të bukura dhe cilësia ishte mirë e formave. Uroj që mos jenë sold out, se ishin realisht shumë të bukura dhe shumë interesante për të dhuruar. Produkt tjetër shumë I këndshëm për ato që pëlqejnë estetikën dhe pëlqejnë produktet për shtëpi, ishin këto filxhanët e qelqit e kiosku. Këto filxhan vinë me ngjyra të ndryshme, unë preferova shumë ato me ngjyrë toke si portokalli, ishte shumë I bukur dhe mendoj që mund të jetë një alternativë dhuratës interesante. Për krishtlindje nuk duhet të mungojnë këpucët, sidomos në rastin tim. Dhe kështu që më duken shumë të bukura, shumë elegante dhe perfekte për festa këto këpucët e mangos. Kanë elemente kristali, por një të nkohë janë elegante dhe I përshtaten. Gjithashtu më duk shumë I këndshëm për dhurat dhe kë fustani tjetër I mangos. Ky është silk 100%, pra po dhuroni dhe material shumë të mirë. Dhe gjithashtu ngjyra e kuqe I përshtatet më së miri I periudhës së festave. Një produkt mjaft interesant për të dhuruar për krishtlindje janë dhe trikot kashmir 100%. Janë pak të kushtueshme, por realisht kanë vlerë shumë të lartë, përveç se materiali është shumë I mirë, të mbajnë shumë ngrohtë. Pra, mendoj që është diçka perfekte. Tek Mango gjeni disa produkte që po ja tregoj këtu, golf ose triko të thjeshtë me jakë të rrumbullakët, dhe që është realisht një investim shumë mirë. Më duket shumë cute dhe playful të dhuroni dhe disa nga getat e koleksionit të ri të Calcedonios, që janë me motive të ndryshme si këto që po ju tregoj, nuk kanë çmim të lartë në krahasim me dhuratat e tjera. Dhe mendoj që mund tjetë një alternativë më cute për shoqet ose për vajzat që kanë qef getat me fantazi dhe pak më të veçanta. Ndërsa nga Xara do të theksoja disa nga produktet e leshta, si këto dy trikot që për të regoj, që më tërhoqën vëmendjen dhe janë dhe playful, por në një të nkohë janë lesh. Mendoj që nëse dhuroni diçka ku bëni kujdes dhe tek materiali që ju zgjini, ka një vlerë të shtuar. Gjithashtu më duken shumë interesante dhe këto beretat playful të leshit sërish, nuk kanë një kosto shumë të madhe dhe janë cute, mund të vishën gjatë gjithë dimrit. Dhe së fundmi, tek Xara më tërhoj që vëmendjen ky fustani që mendoj që është shumë I bukur për dhuratë, është me fill, është perfekt për festat, është elegant, ka një dekolte nga mbrapa, pra një dhuratë pak më glam, por një të nkohë është e këndshme. Dhe këto ishin disa nga dhuratat që unë mendoj që janë shumë interesante për të bërë gjatë kësaj periudhe. Uroj që të keni gjetur disa spunto dhe ne do shihemi sërish nesër.